Fjalët e mira nuk i përmirësojnë dot veprat e liga. Nëse problemet e një njeriut qëndrojnë tek veprat e tij, ai është mirë me ditë me kohë që veprat e tij të liga, sjelljet e tij jo korrekte, nuk mund të rregullohen me fjalë, duke folë me fjalë sado qofshin ato të mira. Si shembull, nëse të gjitha sjelljet e këtij njeriut tregojnë dhe dëshmojnë se është njeri gënjeshtar, është një njeri pa besë, askush nuk do t'i besoj, edhe sikur të betohet 1.000.000 herë, gjatë një dite se është besnik dhe është i sinqert. Po e përsëris që t'jetë krejt e qartë, madje më falni p'ju flas direkt. Nëse veprimet e tua në shtëpinë tënde zbulojnë dhe dëshmojnë se nuk je njeri besnik, askush nga anëtarët e familjes nuk do t'i besoj fjalët tua, edhe po të pretendosh e të llomotitesh gjithë ditën se je i përkushtuar dhe je besnik ndaj familjes. A thu pse? Sepse veprat janë gjithmonë shumë më të forta se fjalët. Prandaj, nëse problemi ynë është tek veprat, duhet të kemi kujdes, të mos mundohemi as të mos mendojmë se mund t'i rregullojmë ato duke folë, duke llomotit. E Kurani fisnik na ka tregu shumë herët, o ju që keni besuar, pse e thoni atë që nuk e bëni? Pra, atë që nuk e bëni, nuk mund ta zaventësoni me fjalë. E pejgamberi Jona a.s. ka thënë, besimi është ajo që vendoset në zemër dhe e vërtetojnë veprat. Prandaj, kur veprat, sjelljet, flasin kundër, janë kundër fjalëve, fjalët e hupin çdo vlerë, s'kan asnjë lloj vlere. Prandaj, duhet mundohemi që veprat e liga me ndrru dhe me ndryshu me veprat mira. Jo veprat e liga mu mundu me ndryshu me fjalë të mira, sepse veprat gjithmonë janë më të fortë se fjalët.